ai komision i huaj që kërkon të mbikëqyr projektet e huaja për shqiptare lidhur me ndërfutjen keqas të gjoja projekteve kërpulla moderne me atë historike monumentale, nuk ka rjesht në arkitekturë në botës që ta nxëri, sepse do ishte pyetja e thjeshtë. A ju studius keni parë ndonjë rrugë në Kolose që të zihet me këto lloj kërpullash? Keni parë në Shënd Alize 200 vjetë ndërtuar që të zihet me godina apo grejina të tilla? Ndalu bek se ka e ndek që do thotë që ti krye bashkiak, ti krye ministër, pa pyetur këta qytetarë, nuk mund të vazhdosh më betonizimin që s'është gjë tjetër, një gangrenizim.